5 ditë përpara se Fredi Beleri të njihet me vendimin e gjykatës pas 4 muajsh në paraburgim, Athina ka paralajmëruar sërish Tiranën se ka devijuar nga shteti i së drejtës. Këto mesazhe janë dhënë nga vetë ministri i jashtëm grek Yorgos Kerapetritis, gjatë takimeve që ka zhvilluar në Tiranë me homologun Ikli Asani dhe kryeministrin Edi Rama. Vetë kreu i qeverisë është treguar i rezervuar për të dhënë detaje nga diskutimet, tërsa Kerapetritis deklaroi pas takimit se kryefjalë ka qenë mbajtja në paraburgim e Fredi Belerit, refuzimi i kërkesës së tij për të betuar si kryebashkiak i Himarës. Refuzimi i vazhdueshëm përbën një devijim të dukshëm nga shteti së drejtës europiane dhe sigurisht nga prezumimi i pafajsisë. Gjatë qëndrimit në Tiranë, Kerapetritis takoi dhe përfaqësues të minoritetit grek, si dhe kryepeshkopin, ku ndal dhe tek censi i popullsisë, i cili aktualisht po zhvillohet në Shqipëri. Jam informuar për çështjet që kanë të bëjnë me diasporën, mbi të gjitha për kërkesën për të patur integritet në procesin e regjistrimit të popullsisë, që po zhvillohet aktualisht në Shqipëri, ashtu edhe për punën e madhe arsimore dhe kulturore. Lidhur me këtë proces ka patur shqetësime dhe nga kreu i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Vangjel Tule, cili ka denoncuar problematikat në zonat minoritare, duke thënë se ankuesit nuk po i pyesin qytetarët për etnin, gjuhën dhe besimin fetar, duke e cilësuar procesin në shkelje flagrante të ligjit.